Ku jam kështu? U zgjua pas 1000 vitësh. Andaj për Liridon Sylavdiun që ra në gjumë në vitin 1995, është fort me rëndësi se qëfar ka ndodhur me Kosovën. Kus fitoj? Shqiptarët apo sërbët? Në që kuptim po mendoni, në futbol apo ndoshta në bejsbol? Qëfar bejsbol e mërvlau jam? Po me dojnë në ljuftë për Kosova Republikë, a bo Kosova Republika jo? Këtë nuk divë, të damë. Por mjekët e qudetshëm e ka një përgjigje të gatshme për pyetjen tjetër, veç se shumë të hidhur. Shkoni drejt bulevardit kryesore dhe vizavi përmendorës Slobodan Miloševićit e gjeni atë muzeon. Slobodan Miloševićit. Edhe përmendore i pas kitë ngrit? Nuk ja kemi ngrit ne, po janë gjeni ngrit ju. Por i befasuar si në këtë skeq të viteve të 90-ta, Mikullovci u ndje edhe këto ditë, kur dëgjoi se në të vërtetë një rrugë do të emërohet në emër të kasapit të Ballkanit. Përngjitje nacionaliste, shoveniste, gatshme ndëretnike, çka diun, isto ligji, do të vend me pas kush, po fatkesisht s'ka kush, në vend me suspendu komplet kuvendin Rani Lugut, me Burgos, kush iniciatorit e tyne. Për më tepër, aktori shqetësohet që për këtë fakt nuk ka reaguar askush nga udhëheqësit. Është e dhimshme që i para reagoj kosovare Kelmendi e as njëri, as kryetari kuvendit, as kush nuk lëvizje ende me këtë rast. Edhe tani, 30 vjet pas keqit, Mikullovci ka në duart skenar për të ardhmen e largët. Pas 100 viteve, sa kanë me kushtu pantalonat të Hashim Thaçit? Sa kanë me kushtu syzat e Jakub Krasniqit? Gjempiri i atifit e jagës?